shkruan Ilirian Bloshmi. Homopolitikuesit që ndan shoqërinë shqiptare në klasa përparimtare dhe reaksionare sot janë më të fortë se kur. Pas shpinsat dhe rriepacukot e djallit e hodhën farën e keqe duke u rrekur dhe duke lënë në nivelin e radiodramatizimit një përcaktimi dobie utilitare sipas leximit ideologjik të projektuar në arkivat e realizmit socialist. Sot pas shpinsat, rriepacukot, llafologët gjithditësat në parathënie dhe pasthënie janë një trup. E kur njërit nga grupi i flet gjua paramendjes ata hidhe në sulm për të mbrojtur hallkën e zinxhirit që kanë krijuar. Me një gegnishte melodike Martin Sam Samajt ka shkruar një nga dramat më të bukura social-politike të dramaturgjisë shqiptare. Kandili i Argjandit është drama e shkatrimit të genjes tonë. Në këtë dramë Samaj paralajmëron se në Shqipëri janë ulur këmbëkryq shtypat ideologjike, partizanët e komunizmit, që shgreh me mlef mbi vlerat e hershmërisë, mbi dijen shekullore, mbi pasurinë dhe tërë trashëgimit e tjera të shqiptarit. Kandili Samajt i konceptuar si dritëpërçuesi i një jete të dalë nga errësira e kohës së diktaturës, i prezanton publikut tablone frustrimit psikologjik që kanë kaluar mijëra familje shqiptare në periudhën e parë të vendosjes së regjimit komunist. Sot sa pas shpinsa, llafolog, gjithologë, lëpirsolog, mbretër të pengëzimit ndaj liderit mundohen me metoda demokratike të interferojnë pse nuk mendon si ata, pse nuk shkruan si ata. Ata vijnë në emër të ndërtimit të një jete të re dhe të akuzojnë për komunizëm, sorosizëm, majtizëm etj. Ndërkohë që e hedhin stërkalën e pështymës 2 metra nëse u përmend liderin që është dirigjenti Moçalit, një vend në të cilin sot jetojnë pellazgët komunist, pellazgët monarkist, pellazgët legalist, pellazgët e kujtim gjuzit dhe nardndokës. Pas shpinsat, llafologët, gjithologët, lëpirsologët, të udhëhequr nga lideri i Moçalit bëjnë shkrime dhe opinione. Më pas gazetarët dhe organizatat në pengun e liderit të Moçalit i botojnë duke i futur dhe një furçë e like në fund të shkrimit. Këta pas shpinsa, llafolog, gjithologë, mundohen me çdo çmim për t'i treguar besnikërinë liderit. Duket sikur ata i thonë, ne jemi të tutë ti e joni. E lideri i Moçalit shikon lëpirllëkun e tyre dhe u thot, po dhe unë jam i juaj, e ju jeni të mit. Dje kështu e sot një lloj. Duket se Çamaj e ka shkruar Kandilli Argjandit për këta pas shpinsa, llafolog, gjithologë, lëpirsolog të liderit të Moçalit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.